Kemi raste të shumta si që është Elvana, para pak javëve e kam pas në emisione dhe kolegun ton gazetar Labinat Azemi, cili po ashtu mbas shumë sfidave e ka kërkuar ëndrrën e vet me realizu dhe sot kontribon dhe ndihmon të tjerët në vazhdimsi. A është kjo ai motivi që shpesh thuhet ai që ka hjek për vete nuk e lën dikon me hjek, po e them kështu tamam gjuhën e popullit antigon. Ai që ka ra prej dardhës let vjen të msheh, ka thënë populli, kështu që gjithmonë janë ma empatik njerëzit cilët kanë përjetu të njëjtin emocion, nëse shohim sot si popull që jemi shumë ndihmues, kur dikush del media për një situatë sociale të vështirë, shohim që aktivizohemi krejt si shoqëni për shkak se historikisht kemi qenë të vujtë në kuptimin social, ekonomik. Na e dim historinë tonë dhe krejt njerëzit që kanë jetu në Kosovë, sa sfidat i kanë kalu për mbijetesë edhe sa njerëz kanë dalë jashtë për me ndihmu familjet. Dhe kjo është ajo që neve na ka prikë si shoqëni edhe kur na shohim një rast të tillë e kemi atë ndjenjen e empatisë dhe krejt dojmë ndihmu. Në situata të tjera, secili ndihmon ose ndjen ma shumë empati aty ku e ka përjetu vetë, kur ka ra vetë prej dardhës. Këta persona mandej natyrisht që kanë tendencën me ndihmu edhe tjerët që janë në situata të ngjashme.